Berati qështu, po mija prej vesht, ti të shkyn kejt. Se ti qasin e je, unë aty të thash. Edhe pajtona me mendimin e tina plotësisht. Krejt e dina që kam bu. Jo, shë kejt si dina, po i dina shumë Jo, bravo, mirë e ki, sen s'dina. Jo, po sen s'dina. Sen s'dina. Si që i thoj kënë çmimet tavan adin, a vet i kanë aprovu që ato ligje. Po. Knaqë të ngu gentën. Përshëndetje. Unë ngoj kongat mirëfillta. Që ti kum shti unë apet? Qa ti ku, a, goma more, ti ti boj, goma, që ti kum shti unë apet. Ma Po, po, shtika. Thuje, thuje. Ja, Mos se, dhime, pse? ja ish pak se e kisha të pru. Po e kishin qitë një poll aty. Po, po. e kisha, jo, edhe pa e qitë këta e vrejta dhe vetë që, o, ke që të pak, Për një me, a? Qa thojshe? se e kisha pigojës, Kon? picin. Tash e ki sos Ha, jo, ama gjysha të të prova pak, e vrejta edhe pak, shumë, shumë rrugaçë. si shumë të sjellën për goja. Po dhe në me heq... Ku jebe tet karelli? Pse ban me flok makarella? Po, man, shumë seksi po dokesh. Ja, i ngova kritikat. Pse as si pëlqej ke pa floka? Ka të na hongër. Shpejt i rretën apet. Shpejt. Unë i rrita. Ja, Ja se ma edhe për kështu ma, ma. Unë po bëj hera shtër kështu. Qysh të më qotë? Apet, ap shef, tobe. Po vazhdoj be ma se tybe nuk është që... Ah, qysh të më qotë kështu tash, qysh jam ta. Ka një, kështu ka. U një. vjen koha kur thomën e, ej, që tash ti pak ma Po? A më rrin gati? garant, Ajde, po. që dhe naj sponsor me. Po nëse kina sponsor të gjuka ose nëse po shtot në shumë forcë aty. Po. Po vallaj hajna së gjuk që do. Po. E bojna si dhe osa mirë. Po s'kena me nivel ndoshta që. Po, të. Po zgjedhmi. Sponsor, sponsor. Honi, gamnim Seksi. peshka qeni. A njeti ruzhdi peshka qenin. Ju. A e keni në herë? Ju. Kur se keni ja? Ju. Po me ma një kujshi u konë. E, daja Skënder e ka pas në klasë. Te familja moderne, në qënë klasë. E njëfke. Ruzhdi, veç pak që Që ja morin, ja merr, s'di për kanë bëhet fjalë aty, e merr dikush një çikën e dikujt e njofton, e thotë çika Ruzhdi, çika. Çika Ruzhdi peshka qenit. Aty me çfarë ka kesh, pa aty çfarë nofke. Qysh duhet me ardh puna për me ta Për me thonë peshka qen. Peshka qen. Edhe çka ke bue? Që me të ndalon emrin peshka qen. Ruzhdi peshka qenit, veç i qartë o man. Luan Njoha, Luan Njoha i mirë, man. Më ka Kate. pëlqy. ma ka i tunin. Më ka pëlqy. Qa ka najsen? Ty be sente ti bëj. Si e kalove këtë javë? Shiu vim be man. Si është shumë bit në depresion me që të kohë kështu. Pa në Gjermani shumë be mano kohë e keqe. Shumë, non stop o kohë e keqe. Shumë është kohë depresive pa sharopt. Inshallah po bëhet mirë edhe një 5 vjet edhe me lëshu e në me tjetë qinë. Po kthehemi, ha? Po kthej në Kosovë. Po kthehemi për atë. Po s'ka man, Kosova veç të nalt. Veç ti rahaton atë punë. S'ka tjetër drejtim Kosova, veç të Ma nalt. të poshtë nuk shkon, ma qysh. Jo, po e ka kry ato mo. E ka kry krizën, a? Shkoj ma jo me qindra vjet. Son du me tërta marta. Më kthy be pak çet fjalën depresion, man. He. Që kjo smuj është depresioni, man. A është smuj e modës, a është smuj moderne, a është taman smuj? Ja, ma smuj është moti, ama tash e ka nisë më bu moderne. Që tash të edhin, edhe pe keq përdorin, man. Qëtu po është problemi. A di si mod punë A dhe si kur ky që patëm fol një për këtë gil ofarimin. Ky Ky çifuti. ky çifuti që veç ju ka dok vetja që në hotel. A ki po more që ka shku aty në Jungle Camp? Po, edhe ka fitu. Edhe ka fitu? Ka fitu. I ben, A veç pak o konë e ditë me pi fillimit që ka me fitu që kjo. Pse? Se edhe pi fillimit e kanë bo pushën këta far producentat e qësi formatit. Po. E më do këtë konë me si deal o konë që nëse hi unë do na me fitu. A u ku me vota aty mana? Po be man edhe i kanë qitë vota tash i qare, kitë në rregull. Po jo, unë menoj që u kon me vota man. Se ky kogja një farë artiste, apo që ta luj ke Sa bë artist be man. Nuk Po, ka bë. apo që luj ke man aty Po, viktime. Viktime si mot Po ta qëre, luke. ky ka rajt. Për mi... Tamam që fut be, adin, e kanë qëto me lujt viktimin, e kanë qëto. E kena përmend ma moti, po se di a e marrë mena, se di a e kena tjerë që kun puna e këtina. Kë ka shku me një hotel, ju ka duk vetja që e pilen tjerë para këtina, as U vonu pak, e, U vonu, i ka do nervozu. vetja sta, se ylle, Po edhe ka dal jashtë hotelit, e ka bo një Insta story, edhe ku thot, e, po e nxerr atë farë zinxhirin e çifutëve, edhe thot që qyre që ky hoteli XY, qyre që më kam bo, s'm kam prit mire, veç pse kum- dol ai shefi më tha, ti me zinxhirin jashtë në mrena, ja që tu kur një cën hinne, tu bo ajo hallakamane, Sa tu, tu protesta, dal njerëz sa- protesta para hotelit, e atë farë menaxherin që i paska thonë që ashtu, tu e kërcnu Me me vdekje. vdekje sene. Deri sa me kalimin e kohës i kanë këshyr kejt, kamerat, kejt ato sene, kur zinxhirin nuk e kish pas ky jashtë, non stop e kish pas mrena, do të thonë s'u kon puna e zinxhirit hiç aty, plus i shkon njona e kësine që mirët për punëtor, që e ka pas situatën edhe ka thonë që nëse kish pas diçka aty, që i thojmë kësaj? Kjo fjolla kundër jahudive, man? Antizimit. Nëse kisha një fjollë antizimitiste, Zibitiste? zimitiste, kisha reagu. Do më thonë s'ka po, do më thonë rren. Tash ti ky qysh me hongër rrenën e vet, që tha ja Allah ka mu bo. Një Gjermani për ta ka fol. Qysh mu tërhek tash? Qysh më tërhek, e vetmja zgjidhje u kon me pranu ky fajin, edhe mos me pas hiç lamt në gjykat. Ka pas me pare me kry. Me bo marrëveshje u kon. Marrëveshje, po. Marrëveshje, po. Edhe me çaq kam. Qes mes me do i akuzum. Kjo Po, do thonë qashtu. E nuk zgjidhje është i më e akuzum. meçme u kon, po. Edhe kjo e ka bo tash ti, a tho edhe kjo punë sa i ka pa, i ka një 3 vjet që kjo punë? 3 4 Po. Gjatë koronës u kon. Po. Para një vjete, Aloni nashta një vjetë si ja ka nisë veç me dalë apet nëpër televizora. Edhe çka ka thonën? E ku vish pa, ku dilke? Në cilën televizion mas shumë ti Se dilke? dia u kon në RTL a në Spiegel. Gjithë RTL. A RTL-i valla u kon. Gjithë në RTL dilke. RTL-i u kon, bravo. Edhe aty del edhe thot që po kom hek shumë, apet viktimën, kom hek shumë qëto 3 vjet e fundit e sene, ama po du me thonë që për atë rast nuk është e vërtet që kom rrejt, po u dash me pranu. U dash me pranu, u dash me pranu, qashtu. Tash ti kish dalë aty në jungle camp të thonën që mi kishin marrë fëmijët mos ta kisha pranu. Po çfarë rrena tu bazu aty? Edhe të thonë që ka tjera incizime, që ato incizime që janë publike të kamerave, nuk janë për një me. Kështu hala man tu këshyr mutin e vet me Ja, mojt. seni më i mirë që është, që thoj ke nuk guxoj me fol për këtë rast. Ma kanë ndalu gjyqi, As ka hiç asene. ma kanë ndalu gjyqi me fol për këtë rast. A Pse po fol? Kur kush s'e ka ndalu man? Po Ja mas kanë- pari se kanë ndalu, Ja kanë se propozuar s'ka pas hiç. avokat ja kanë Qashtu. propozuar, mshile gojë mos fol më mirë. Qashtu. E pse po fol? Pra, non stop çat teme çilke. Po ma çfarë temë është për sillet për të, për Apo çfarë pse temë po ka thu hiqë s'guxoj me fol? Po libe ajo është mot. Ama tani po thu që s'janë origjinal ato. Po as ato s'guxon me thonë nëse po s'guxon me fol. s'guxonde, po edhe atë ne ka revidu me në avokati vet. Tash ti ju çu apet plot njerëz man, tu shkru në faqen e atij hotelit. Tu shkru që kur s'keni s'kom marrë këtu, çfarë pisa, çfarë asë. Halo tu vazhdu, masi u kon çto në jungle camp. Halo tu vazhdu ajo, halo tu vazhdu. Edhe ma e forta po që çashtu se ka pranu. Po thotë që do më thonë ky ka rrajt atëherë. Po. Edhe tash ti zgjidhja u kon që me pranu që ka rrajt, ama tash ti po thotë që unë e kum pranu që kum rrajt se u dash me pranu, ama s'kum rrajt. Do më thonë, apet o të rrajt. O faker i mutit është man. Far Bash është faker i muti mutit. be është. nonës, që si vjen marrë be rot. Mure, po ç'është bën me përkroat njëri man, ç'është bën me thirr në telefon me fitu ai mot. Edhe ç'to se kuptoj man. Qia, Leja nona. ai po çysh mund me bo support çat tipin man. Ç'to se Po de, po që kjo dhe është, o man, aty është një farë, që me thonë, një farë komuniteti që e këshyr RTL-in është pak ma special. Janë pak ma duduma. Pa ma para, pa, sidomos ata që e këshyrin qatë jungle campin. Unë e di që ti që të sene i këshyr, për ata, po të mos i këshyr se që ti në thes me ata. Ja man si këshyr. Ja. Po ti që të tresh ti vjet mara Ja be man, vesh një tresh të vje këshyri që ato ne kam po në qef edhe kësa herë bile se ndë këshyr deri në fund. Edhe i mbron fort i që ata. Çka tresh të Tresh vje? ti vjen, po. Veç atë tresh të vje këshyri. Tresh të vje më i mirë, seni më i qartë, që më adin që është kulmi i tresh të vjes është kapi 10 çifta dhe shtetin me një shtëpi. Burrë e gru. O, man. E që atër kris Po muti. edhe që ajo be është e bome. Po, ani me ne tjenë me le pak fani që atë me hup kohën pak. Po. Veç ato në këshyri. Amo që të farë Big Brother e që të s'ma them me këshyri, man. E qyre tash e Çfarë sa... xhungël kem, atë kur ja nisën asë në ja çto e kom lut lojë. Jo vetë çasi çasi pres një. Po, Moti je, moti je, hiç. Si të lut, si të ma lut kur faroli, çashtu je, edhe mos mos më shet fore mu. Far fore. Ja loja o kon. Fa lojë, A fa këne lojë, thotë unë jam leshit, real. man. Po Unë e po kuptoj qysh atë, real. ti çfarë ne po thu real, Një ne po vetë thu lojë, edhe le mos Mama, mama, se me në Po nervozona, por nervozona me se sene. Me në ardhë rani, man, do të edhe na me bo ashtu. Po ane bebelehi thom mot jam. Edhe pi fillim po i kallzoj mot Jo, jam. jo, dush me thonë, unë jam real, a tani dush me thonë lojë o kon. Jo, më një mrena thom mot jam. Të dyja dush me bo, man. Si çai trashi në Shqipëni, çai Big Brother, çai çai mot, atë po kallzot mot as më janë. Çto sene më nervozojnë. Që kjo më nervozoj tani e kam ka e kam një një një, një sen për për ditë që e kam, që që shumë shqetësona me çatë semen. A i ke vrej kur ti çel këtu far sallamat ose kashkavollat, në atë kesën që e kanë, aty shkruan për shembull hape me ngrej. hape çeto. Hape që to. Hape çeto. Aty e kap, aty, edhe koncentrohesh që aty me kap që me çel sa më mirë. Po. Gjithmonë shkyhet. Gjithë gjithë pa e në një Ko vijë. ko se ki qeli, hiç, veç tu ka shkyë. Vish qartë na kejt man. Qartë na kejt. Fak, fak, fak. Po pse be, pse be noni ja qifshe e keni lonë që aty, pse be po po ma luni bulin. Ti man, e ki bo shumë forcë, e ki bo trup e sene, po nuk e ki kontroll. Edhe, Po, te, nuk- edhe te kerrat, man. Nuk të vyn kerre 1000 PS kur nuk ka traction, kur nuk, nuk ka grip. S'të vyn. E, e, e kalon me 500 PS kur ki grip taman, një një Porsche që e ka motorin për mas, një geek që ka grip, ta kalon 1000 PS që. PS që nëse s'është i bo mirë, nëse s'ka grip. Se do t'ju po du me thonë, ti ki fuqi, ama nuk e ki në kontroll. S'të vyn sene ajo. Dush, ka dali. Aty Ka s'to kur që ja? Kur t'jap zor më ndodh. Çështë si ti. Do të thonë ko kështë fenomen jemi, ko ko. po. Jo, jo, po ti shumë jap zor. Dush me pas fut kët e, u, u, Ama- forcën dush me pas kontroll. jena- man. Po që jena- ata të kisha thonë, leje, nisja leje ka fitnessin ka pak. Shko ma rroll. Jo. Jena të zhvillu të mas. Kush? Na, si njerëzimi, man. Teknologjia të shku të mas. Komercializmi. Komercializmi, po. Që mas parë që aty janë nisë me shpar, që aty janë nisë me me kursye, në kese, edhe në. Hajde, hajde. Oh, të ngot. Në kese nisë me kursye. Tani, shkojmë nëjna si kapak, Coca-Cola mos më ra kapaki mo. Që ato se më kuptu, man, a është qash problemi i madh, a? Gjithë be gugjavash në shishe të e pije, se pa e loni pika aty. Të neja pika të prit mjekër. E, Shkret po bosh, man. Edhe në vish po nervozona me si sen. Po ta që kapakin e nonës, po ti ti po ti ti E ke, e ke mjekër, man. po të heke mjekër tash. Apo. Le ushtrimet, e ke mjekë problemi Le të që, no, po dhe, problemi këtë nuk ka. A mo ma he ma ma ma. Ja, man, për, për, për me qëto, une, hajde tash te unë e di që ke sinat njëjtë. Amo, unë mi qinonën be nuk e, nuk e hupi atë kapak, e lon në shishe. Po që kjo do është man edhe. Po, na ashta, s'pe di be man, o, këtë punë lo- lobizmi, o man. Nuk, nuk pse s'po shkoni ata, dhe se shumë leto me thonë që shkoni atje nalt, pse s'pingusni ata nalt, po neve poshtë. Shkoni kompanive të mëdha thoni pse pe bëni çta me plastike, pse pe bëni ata. Jo, Po, po se shkoni- po ja mushin po- gojën pare. Po që ata do është problemi. Tani kujna neve po na jet kejt. Shtresa e fundit. Na pe hajna mutin. Se çka gëzosh një pisene më shumë që gëzon kur shkon në Kosovë është kur pi sene me pipa që është pip i plastikës. E jo asi letra që ta bën gojën bëllt man. Mu Po, gëzu si me njeri, mu gëzu njeri që është në plastik në gojë, para më Po kur kur t'ja nis mu zbu çaj pip, man, si si me pas fletoret matematikës në gojë. Shef që po nervozohesh tani. Qi ja rob. Po nervozohesh. Vjen aty fëmia ta merr atë pipin e merr në gojë shtin e lagë e bën çull tani mo ti sen s'm ngrin aty mo. O krye. Po jo man ti mas 5 minuta nuk mund me ngrej mos ai bllokohet, trashet ajo. Ki Po çaj. lesh po Po po, a tani lizoj, a ke hongër lizak më frik? Jo. O man, s'kish lezet mo. Valloj. E jo. letrës, a? Po e letrës më resh. Si, a din, a ju kom pas çupa çupa, çupa çupsat, ato me shije molla dhe Coca-Cola, halaj du, shumë i du që ato. E morën në një Me moll edhe Coca-Cola? Jo, moll ose Coca-Cola, së dy e kom dash shumë. Ti janë të dy, Allah, Allah, Allah. Tani nisa në molli go. Tu, tu lizaj ka one man. Pa shko ka i ti që kjo, a? Si si me po si brazir, sa veç me çupa çupa. Nëse. Çupa E, çupsa. Çupa çupsa. Edhe që kështë thonë, man, s'kish lez, s'kish mit lezet, ma me shme shti lizaj në gojë. Ja, Fishojmë të e pritë edhe kondoma kur të qesim të letrës, ma, vesh. ka mundësi. Edhe? Të- Pse? Qysh me marrë Ua. gojë atë? Ii! Ato 5 minuta e zbutët tani. Po e u kry. Ihi. Ku është siguria aty tani? Prisha e krejt. Qa që tina ta me bo, me kry ma shpejt. Dhe para se mos zbut ajo. Jo, man, ato e bojnë kur t'ja nis me ra nataliteti. Që tani i bojnë. Po, do a ma të pe shef ku letrës po që qëti, Me ndodh man? aksidenti. Ku pa pëshet në farë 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 në tregje po qëti, man. Flebe që janë. Hajde. Ish pak, a po don me më fal, krye. Po. Vetë se me kry 15 minuta mu knash ose 20 minuta ose kushdo një orë edhe mu knash ose krejt, tash 5 minuta që në Që aty jena të drejtu man. Që kjo puna e pipit, e që kjo puna e qëtyve, ke që ne jena të drejtu man. Me bu kondomat e letrës. Qa jo, qa jo, s'kam i tjetër. Po, po du me të këthy në fillim, se une e qela një temë tjetër, ama qaq në qim jam që di apet më këthy. Se une ta përmena Gil Ofaribin për punën e keq përdorimit. Tashti, normal që ka antisemitizëm ekziston, sikur rasizmi qysh ekziston. Sikur anti-islamizmi që ekziston. Si krejt tjera, bravo. Amo... A ka antikrishterizëm? Jo. Së di. A keni një herë që ka që zene? Hej, jo, ama. Pse? Interesant ku. E kesh të thonë që ky e ka keq përdor. Kështu nëse është aty çaq me rëndësi çaj zinxhire, çaj ylle Izrael te ku be di unë, pse pe keq përdor qët fenomen që mund mi ndodh dikujna. A, a po kupton? Çto do të thonë që ti e lidhe depresionin në fillim. E është tu keq përdor shumë man. Çto çto do të më lidh te keq përdorimi. Dola në antisemitizëm. Tash ti u po in man edhe atin për për çdo por a depresioni, a depresioni. Ama për me ekziston man, edhe atin ka njerëz që janë me depresion. Ama nuk është çdo por depresion, mëse atë qenin nonën. Atë pe depresioni me ego është ka gja ka gja problem është man. Me ron depresion ishte edhe kogja keq man. Që të ai ai Lulzim Jashar e ka kap depresionin. Aty të ja ka kap për krajt. E ka kapët, hajde këtë, hajde ku i të shku. Çka ke të thonë? Edhe shumë është keq me të kapë, nduk shumë është Shumë është seni keq man. Pa sharop, unë tash ë Si po s'është puna me krahasu me atë sene, ama ke këto dhimta, ku pe di unë, ke i kanë ato të këqijat, pa i tash ti smuja trona e sene, ama depresioni ma mos me pas qef për sen të leshit, çdo sen me të shku në nerva, çdo, që baj kushia jot man? Tu, ai, ajo, ai, nuk ka depresion, ai është. Burnout, a? Po burnout është fazë e shkurt, man. Që sa vjetë do të bëj ashtu si kali? Që një vjetë. Burnout mund me shku me muj, a din, me javë, që shtu. Burnout ka po. Është ajo një si atak. Atë ai ai ka dalë për te depresion, ato do të më mshel man. Atë ndaj. Ndoshta ka rënë depresion, man, se është man, ai ke poviç. Po t'ja tho ka met vet. Po dhe, edhe veç këshyr më rrok me kejt. As shoqni s'ka met mo. Po çajo. Atë veç mshel rrin, nuk dalin fort. Hiç atë në qysh kur far Kur far qefi njet nuk kur far qefi njet, kur far lidhje sociale me dikë me pas hiç fort, atë në çto tani normal që bën depresion. Man. Edhe tani ti çashtu veç bjen edhe ma thellë edhe ma thellë. Po, si ja nis me marr distancë për njerëz. Po si karroc sillesh, veç tu sillesh, atë. Po, çfarë thotë diçka karroc? Karusel diçka. Si ke me kare lo. La shi ja, po po keq kupton veç. E që janë që që kem apet të antikrishtirizmi që ke të thonë. Po. Kështë thonë normal që s'ka se ata njerëz të mëdhaj që pe dirigjojnë botën janë krishterë aty, për që ata s'ka anti. Jo, ma, një me s'ka, një me që po thonë. Lebe që janë ona e po kitë kalin o man, që janë të dalë tash Epstein. Unë kështë po të Berat Buzhari, jo, okej, fal. Jo, e, e kam, e kam listë. Unë na e kena tjerë këtë këtë temë sene veç. Që në tash problemi ma i madh po është man tash janë të ja qinon të shfrytzu rastin me AI rop janë të ja kajt. A pi beson këtë sene që kanë dalë? Jo, s'pi besoj këtë sene man, amo në çasaj video që peshon, nashta si besoj. Çasaj që peshon. Ama logjikën që ka ndodhur ashtu, çasaj i besoj. Që kanë hungër beba? Walloj man, qia robot. S'pe di ma më ndokë pak e tepër. O man, edhe mi qi është e tepër, mos ja qi robt. Po be po, në s'pe di be man. O man, ti aty, ti, aty mo, ti s'ki mo heq, ti, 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 si e cope njerit mo, ti mot je, as mot nuk je. Aty, aty, aty edhe po thojnë edhe që si, si, si lloj, si lloj labori kishin pas për, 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 për beba e për sene. E po thu që... Tash normal që janë gjithë çka do të shtu, tash të rrejt. Amo, pse s'ka ndodhur që aty man, aden, kështu, me, me mrri kulminacionin, njerëzimi. Atë farë kulminacioni që si jetë më kur... Du qysh po ma qënë mallin kejt man si, si, si Attack on Titan. Attack on Titan. Attack on Titan! Attack! Attack on Titan! Attack on Titan! A ti ku pi çoj mend, man, çoj mend. Tash nëse o kon që ashtu, ma merr mend që, që këto qeveritë e mëdha i kanë ditë çto sene. Po dhe, po që të dhe o problemi? Tani po kthehena apet, hajde, hajde te Merkeli, diqysh boll ka pas ato negativitetet e veta, po diqysh s'kish mujt me flejt që ajo gru më duket me menje të shnosh të e ditën që pe pja fut support një qasi shteti si Amerika që pi toleron çto sene. Është rrezik mos me bu, man. Okej, e tani Erdogani, man. Nuk jam simpatizues i tina, hiç. Ama shumë ma kish marrë mendja që është shumë kundër këtyre seneve. Edhe është e ka të farë etikën e vet që çto i shkon edhe që jo, valla, çto s'marr pjesën. e. Jo, unë menoj që edhe e ka mutin e vet, që e din ata, Mhm. edhe qështu shkon kjo. Mos fal se foli. A e kishe toleru ti? Po s'do me më thonë që e, ka, e kish ditë ky man? S'do me thonë që e kanë Ky nuk ditë është- atje. Nuk është shtet i vogël që s'mos me ditë çto sene. Po pse mi kallzu? Ose kam i ditë? Tani vjen një natë më shumë kur e di që si një shtet si Amerika që ka toleru çto sene, kallzon me gisht ka tjerë me non, çto tani luj kete. E, po, që kjo është, që është, që kjo stili? Nuk është që e ki mizë mas vesh, po e ki një elefant mal mas vesh be ropti qifsha, e apet po kallzon me gisht ka tjerë. Që kjo stili, man? Që kjo ta qet këtë pikpyetje që sistemin që perëndimor që është tu ekzistu për momentin. Po dhe, po dhe, keq kjo, keq. Po që roman, mos t'i shkon komercializmi kur që si ka që ka njerëz të fuqishëm s'kishin mujt me pas. Po jo dhe jo, fakt është. Fakt është, po. O, Në me atë në shumë vonë e kum kapi i nish ato që thonë, ah, që kjo na ka myt kejt globalizmi, atë kejt na ka myt. Po çfarë të myt me more, na i ka thyja ver, pa u kon që kjo na s'kishim mujt me pas që tjetë që e kena. Sa do për se cilin që është e mirë e keqe, po atë janë sen më të mundësume, për shembull, që vetëm marr njëra të shembullin me e patika. Ti tash ti mund ku be di unë, hajde po thon patika blejm 50 euro të mira kualitet. Se ekziston globalizmi. Për çat njëjtin kualitet, ti ish dash me i blej vaki 2-300 euro në mahall të ai që ti marron me dorë. Apo Po. kupton? A Edhe veç pak. kur se kishe pas çat rrogë që e ki tash. Jo, fakt është e sen. Fakt është që Këtë puna e standardit jetës, standardi jetës ka hyp fal globalizimit. Amo, pse s'ka pru global shumë sene negativ, kjo nuk mundesh me se kisha mujt me imagjinu që janë përmes çdo sen. Që me pas dal një film që ashtu, që ti kallzon çdo sene që po hojnë beba e ku pe di çfarë po bojnë poqin, çfarë po mujnë. Kisha po, atë, okay, jam film, është apo Pe te projnë pak. Uf, iron ke ama. Amo iron ke ama okay. Amo që mu kish që ekziston që ky sen kur se kisha para menu më. Ja. Edhe mu. A e ke po ma qëta emrin Jeffrey që e kanë gjithmonë janë Jeffrey Dahmer, Jeffrey Epstein, ki janë presnjak man. Hey, no. Po qyre tash man ças po Edhe ai qisin. Jeffrey ti Prince of Bel-Air, ai kamari, ai Butler, edhe ai Jeffrey e ka pas Po edhe. me a? Edhe ai karrocë po. Me dorë të bardha. Po, që apet e përmena fjalën. Po. Qia be. Ruju për Jeffreyave. Tash ti çka s'po qisin man, atë? Për me për ekstremin të shfrytzu që rast gjithçka me thonë. Tash po ka video tatina që e kishin qizu vetën, kështu me selfie kamerë, edhe kështu i kish pas aj, qysh goja kjo, i rrikë si Tina Xhaferit. Që kështu kur tani njoni, dole aty tha që kjo është një fenomen që ndodh kur han mish njerit. Po të frikë që. Tash ti mua do pak atë hajde de që janë orë, ku ka e përshtatë tash këtë format. Ndodhë pak Po tani njoni tha, po tha se ata kanibalt në Afrikë i kishin çdo. Aha, tash ndoshta pas ka logjikë. Ah, s'peti. Pas pa jo. Tani edhe një femër tjetër, para një ndërtese, kite shkyme të bërtite, traumatizume të bërtite, oh, ata po hajnë njerëz, kum po të hongër njerëz. Tash ti, unë nuk e di që ajo intervistë, a u kon për një me që ashtu para 20 vjeta, ku me ditë kur u kon që ajo. Dhe nuk muj me ditë, a ka ekzistu për me që ajo, a tash peqesin. Ama tash po thonë që kjo u kon para sa e sa vjete, që ajo femra e traumatizume, e shkyme, ku me di Tash se dina me lidhje me çka ka folë ajo aty tash. O, po dhe a është e prejme pe konceptit, e që ato s'pe din. Ama, qatë shumë të ndolë që apet kisha me thonë që pjesërisht diçka do të Qa po duket pra reagimi i njerëzve, po më duket tani shumë i qetë apet. Njoni e tha man, një sen shumë interesant, që atë mu merdhi nati me besu, ama e pat një farë logjike për nonën. Po thonë që edhe Trumpi strategjinë që ashtu e ka, që qatë shumë, ka edhe qysh me një farë formë, me bo një farë mekanizmi, Që sa ma shumë e qitë për qato. Të na të zeza me qitë. Qaq më të mu shkry ty, Që me, re, me re, re, relativizu. me relativizu, po, mos me pas ma atë farë, atë farë trishtimi. Uy, që kam bo. Edhe man, mas 3 muje, mas 6 muje, ki me harru man, ka me dalë seni tjetër. A din, ka me hupa janë, A, a shko ma, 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 ma kese që po jam? ma keq shkon ma, po relativizohet diqysh, ka ndodhë kisha ajo, mo. Edhe ky budall s'është, ato faktet i ka hek diqysh ku ku, pse u vanu dej tash. Jo njerë e ka, tani jo s'ka, tani dole e femna tha, jo ka, vish kur dole e femna, jo tha s'këm thonë që ka edhe u zhdu, kur kush mos e po. Me pozicion të lartë u kona ajo. E tash ti jo paska. Që tha ma ditë aty nështë kështu me hup vëmendjen. Po ti tash ta ti qinon Iranit ta ta bombardon edhe hu harrote tash. Qia, e poshtër me man, pa sharop. Për që tha, mas mirë me sent karë mos më hongër, mos mi ngu qëto sen hiq. Ma rahat je. Valloj po. Hiq mos më marrë me qëto sene. Ah, Po, e, që e përmen e porëzit, e, Berat Buzhalën. Ha? A e po, man. Dul pak jashtë vitës, a? Ose këm di që është asi në nëqimi. Klop E që njerë. lexova një koment të status, as di çka ke. Tha po, Berati qështu, po mja prej vesht, të qkyn kejt. E që e pas ka Na më mja prej vesht, a dhe Ta! Një jam shumë Ata, dodhë. e tani i qinon në shishe, jo, është Jo, një si mu matë. matë. A, Po. ja shajti rob që të më dok një. Rob ti qifsha. Kuna ti thuti, po. Po, bash ja shajti. Çfarë gjuhë më Po u dash, bele me thonë si këta qipnijet, e, më përshtat në emision. Ja, man. Ti që i robët më rri? Apo nin! Unë e kam një farë dyshimi, man. Apo nigon! Unë e kam një dyshim, Hajde. që ku në inskenume. Për çfarë arsye? Ti peshon, e po më nisësh me shishe dhe unë ki ra, qifsha pillën. Bash pill. Po E është, bone mutin, man. A len tash çaj në fund. Më shoj bile. më duket kur s'ka dash me dalë qatë situatë, se kështu ja marr gjithmonë vetes, atë na si që me Edhe fjalë për çka po një mbyllë gojën. Po dhe me Se fjalë më kqyr, është nashta interesant me kqyr çka ka puna deri aty. pak ma gatë mujta me këshyr në atë aspektin që ky edhe gjithmonë po për gjithmonë njëjtën temë për rrim ky, edhe në buzhore, gjithmonë njëjtën temë për rrim. Ke pa auzon ngushta për çka ka. Po e zuni pak ngushtë atë që ta ke tema tjetër, ke këtu t'ja pep peshtin çat temën tonë të preferuar që pe kia vetëm qysh. E tani tham mbyllë gojën? a? Po tani ai tha tani dikur, a be tros tros tros, atë ky ja boni buzhola atina, tros. Mm. Atë ja ofendoj pak, tros dil jashtë, hajde te, edhe kështu. Tani po ti mbyllë më gojën se si atë udhëheqë E tani ti mu po më thu mbyllë gojën. Po dhe, atë as nuk ka nuk ke ofendim i ron tash. ti. Ku më di ç'do jashtë vetes tani çaty. Më duket edhe ai ropi shmon se ajo kona si tipi që unë e muj me fjalë. S'kam nevojë për Po dhunë. man, ky ka shku aty na e ka bu mot kejt. Ata aty kejt folin, nuk e di çysh folin, po ma merr që nashta pak e ka një farë kulture pak më të mirë se debatet politike që po bëhen në Kosovë, e ky aty tash veç ka shku e ka bu mot kejt. Qa- E tani mu qu me në rënë mas emisionit, a mbrana emisionit me kërku falje, sene, mu po më do marrë gjokun e inskenume. Nashta, nashta. Po leja të bifin, na kush e sekond çaj bif. A e keni bifin tjetër ma? Ho, Afrimi versus Doni. kjo Ramadan, mot jo. për me a? Silla, Ramadani s'po fal ke me Afrimin. po mot i s'folin. këta. Po, se kisha ditë. Këta është nështë ka dhënë SNR. E, i Hajde, hajde, fol. I shkon në emision të ky Moleri man, Kush? e, Ramadani. Ho, Edhe tani kallzoj ke. Qërë man, pa mujtë me dita, ke në studio e reja, a është aktuale? a? Nuk e di. Me që merr çatëm vesh. Nuk kum pas kur far mendimi për Ramadan Krasniqin, man, kështu edhe. Përveç se ki thonë që e ka Ferrarin me dioptri. Po, që të kum Edhe ditë s'ka për nevojë to. mi bajt syzat. Po, Po lebe, man, pa no, kur do me hinë kthejës ti. Ke trullauesh me man. jo, Ramadani jam e, ka, Ramadani ka jam- pa kushte, për Po, çfarë? po man, gjumin ti kur ta këshush drejt veç Amo man. po, amo Me ka- pas kështu ta teknika e re man është e limushme. Jove, aktive. Aktive është. Ramadan. A dhe ku e kom vërtetu që thonë? Se në çatën emision thotë, unë jam njeri i madh. Unë jam shumë njeri i madh për afrimin. Doni the kem njëri madh, a? Pse me man pianisi me luj qështu? Ko, ma, në me kur far mendimi s'ko pas për Ramadan Krasniqi, por çatë kur tha, isha të ngue edhe isha të luj PlayStation. Në për to. Kur tha që ashtu, pre, pre, vesh pak, pre, pre, se të qysh, edhe tani, u desh me këshyrën, a e kibe për në me. Mu të bune. Ba, një me, Kejt e dina që je i madh, pa sharop shumë je i madh. pse pe thu për vetë vetës, Pse- man? Pse po ta rrin? Pse po ta the vetja? Pse po ta thë vetja, man? Tani jam njeri i fejes, jam njeri musliman, jam... Po jo be lot shkoman se njeri musliman i fejes, me atë që jam vetës, nuk dene për dashtë aty me, me knu, atë më, më kurva, pa na me dhe qysh. Me bu muzikë t'rakia. Po ti muzikë t'rakia. Ai, ai po, tekstet i ka me raki, po, me po, vere. Hic. E mos tu pift rakia e kuqe. Do me thonë, nëse ke knu qatë kongë, ko ke fejken nëse si, si beson që të që se. Kështu ku tjetër për më duket edhe e, Muharrem Ahmeti njerë ma mote e pat në ndinjë. Po e si pej kokainës me lujtë, man, si, si, si gjdo ma gjupë që di me knu mirë. po, po, po kokaina, po valloj, po që ky, e mandi një shtulla, ky lesha ver, kejt. Kejt lesho. Kejt ai. Ata me dalë me shku në 2 kila dalë për tina. Kejt, man, që ta, që ta ma gjupë që knojnë fort këta, drejten kokainë. Edhe ky ja nisi qështu, man, Muharremi. Unë jam i madh, unë jam i madh, unë jam ashtu, unë jam më i madhi, unë jam... Pse be man, pse be man qky, qky fenomen, se pe kapi tash një tjemë, një temë tjetër, se di nashta se krytet, ti na zhag. Nash, nash. Pse be man ja nisi me lujt njerëz kështu kur ja nisi me bo t'mdhaj? Shembulli më i mirë Xavier Naidoo. Ky këngëtar gjerman super i mirëfillt, po. multimilioner. A ka pas kesh në sene? Se më ngu vëlla man. O man, qëto sene që për thonë për Epstein, ai ka thonë para 5 vjetësh qëto sene. Çka ka thonë? Që i kidnapojnë fëmijët dhe pi, pi, çka s'pi bojnë. A po, jo, qëto si, si, si pas në një vëlla. Jo, jo, qëto, Xavier Naidoo man, na Ama ka pas edhe sene pa lidhje që ka folë. Po, tash na po thonë pa lidhje, ata kur ka thonë për fëmijë, ka thonë çysh hanë mot bënë. Për kanë ka thonë? Por për një për elitën. Është një elitë botërore që bojnë qëse gjeste. Na këna thonë i bënë unë po Shka lujtën që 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 thë ka? Jo. O man se ka pas keq njeri. Na këna thonë ka lujtën, a i ka di që të zene. Kje. Ku ka morë vesh bënë? Është i Nëse i madh është ai, ka naj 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 connection ai. Konektimet e veta jam o. Ama kesh se ka pasën. Ai na tash ti tani dikur hyn asaj fazës tani në ndani lun kejt, ja që në rrëshet kejt, ama faktikisht do sene ka pas mirë. A, apo diskutohet tash për çto që e ka pas mirë ky, a? Po këtë tash është problemi që vetë u revidu dhe ka thonë që po kërkoj falje se po. nuk e kam mirë që atëherë. Po. Ama tash e garant dhe garantoj me vetë vetë thotë, nuk e kam mirë, kam pas është ai se s'kam rrshit kejt. Tash del edhe ky thot, hey, unë u dash me thonë që kam rrshit, se s'kam rrshit. Po, si? Çashtu është ta përshet. Me kishë marrë fëmijët. A ja kanë marrë fëmijët aty për me. Jo, be. A ja e boni jetën kërsh e boni jetën e vet më. Se e hini tani cancel culture kështu, me të madhe. Ke. Ky tani kur u kthy o kone që gruin e ka të Ukrainës, e tani kur ka kris lufta ne tani e po që ja s'ko ka çashtu që kena me në atë në sa në vendin. Tash më tho. Mi po do sene si ka pas keq. E ke ku ke të thonë ti që ta se është edhe një fjalë që i përshkruan çta tipa që rrshasën dikur, kur kur ta mbrini një far pike tani dikur veç nis. Shqipa? Po jo, për shqip nuk është po. Uh -huh. Nëse harrova. Frëngjisht, po s'po të kujtohet. Po gjermanisht, është Größenwahn i thonë. Ah, tash. Po nëse shqip për këtë tash ti. Shqip, nëse. Shqip i thu ka rrit menja. Me një masi. Po. S'prek për toke. Me një masi me bjo. Ka fluturu për avoje. E, e ka pa atë farë nivelin dikur mo që atin menon që je mbi kejtat. Se e ke mrrit që atë farë pike më. Kush, po ta merr mendja tjetër në Kosovë që është u bo kështu? Riza. jo be man, jo be se ati si janë të ja kuptu, ajo të bo kesh averi. Boll, boll i meqëm. Riza? Po, më, po, si ja kari. E bo të vetën ai. Mirë kjo, a më kështu. A keni man e, dissin e muzikit? Jepe një koment nëse ki mundësi. Po ko njonin diskurs që e ka shkruar. Po Lemon Eye. Lemon Eye. Po, shumë e kisha analizu fort. Edhe fort. Pa hiç më kujtoj ka mo. Fort analizja, po nejse ai e tha që Eminem e ka bërë këtë më herët. Po, 8 Mile. 8 Mile. Po. Edhe Lemon Eye ke shi kështu fillit, man, edhe kështu ai edhe ish i temës, edhe kështu. Po, ai s'ka çfarë bën tu i gro trenit, ai kështu se ne i analizon. Shout out to Ja s'po ja përmeni emrin. Lemon Eye. E fort i kisha analizue, edhe tash problemi është tek që e lexova çet mendimin e Lemon Eye tash ka asi. Ti halo pa e ngu muzikën apo? Po, halo pa se ti çasin e je, unë atë ditë të thash. Edhe pajtona me mendimin e tina plotësisht. Mirë e ka ai. Unë atë ditë të thash këshire dokumentarin e atij kushtrim gazetarit. Ky. Të dhënë, jo su dosht ashtu, su dosht kështu, po ka dalë, o, o karë, se ti se ke pas, se pas ke këshyrë. Se po këshyrë da, mo, ka njerëz që këshyrin tani dhe në atë vendimet e veta. Po ti E pak zhak, shë përgjysë jeni ta. Po man, qështu janë këtë jepu. A po vesh pak, dore zemër, pse s'ke tash në mënyrë artist laket për këshyri, shumë nice ke. Kështu edhe Kush? Po, tekstet e kështu, Po, po. do sene trona i kish thonën. Që Mirë po që tani kam thonë. fund që Po. thotë që e kon këtë në komente. po. Qëre njone që ngul, man. Nice shit. Të shumë pas njerë bolet me bo që atën. Po, po i, i, i ki, po, po nejse. Po, po, man, po. Së kom puna e bole, aty, po kom puna me, puna me polarizu fort, kështu. Ra. Ja, ka polarizu, ja ka Po, dhe, qikot. që atë, qështu i shohin ma shumë senet. E, një farë ylli, man, një farë yll dreshaj, është një farë djali që u n- trupi i, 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 i mashkullit. Po? Mos ta kish pas kurrizin qëtu, man. Mos ta den, a, a mund ti kështu, mua si, s- a, a mund ti me ja marr vetin në gojë? Ko jo mënu se sera mos po bëjke. S'po bëj. Ki dështu Që gjithë. të mos në adolescencë nuk po bëjke. Nuk i dit, man, ndoshtë ka ona tjetër. A ki provu të mas? Jo. Është dikush që i ka heken tri bri, knege. Bravo. A, a tri bri po të desh kanë. Tri. Sa të kushton me me ikë që Vete Marilyn Manson na e ka bue. Po a? Që ati ylli dreshaj, man, ja këshum paguna. Heki që ata tri brit edhe merja vetës në goja verse, ekstrem ta then vetja. Forte, oh, forte sille, forte... Shumë ma, ma, ma ndrejqe penal, man. Po, po. Sh, kuku ropt. Far, o man, bash asi që ti, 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 lu me po që ato. Që ja the dhe vetja. Ashtë si kandidati që i ka marrë ka, kështu? Ekstrem ja the vetja atina. Okej. Yll Shumë ja Dreshaj? the, po. Ekstrem ja then vetja atina. Shumë po, po që ai garant edhe ja merr vetit në gojë. Qa që ja then vetja? Pas na me fol javën tjetër për to pas. Delman, po bravo. Delman e, me një emision të leshit, s'di as çfarë e ke. Te kloni. Ja, ja, s'ke. Më duket të, të shtatë që ke, mos kufsha gabim. E, del aty thot, e, po, e, disi muzikët e, nuk më ka pëlqyer fare. Fare s'më ka pëlqyer. Edhe pse nuk je më bashk me gruan tënde, që ki fëmijë me të, dhe ti çtu fole, herë ka një gramatik, ka një kështu. Tha dush me respektu grujen, dush me respektu ishin, duhet me respektu femnat, duhet me respektu ato, i hini thellit, man, qysh dol një mut, që se e rundë e madhe, ke 6 veta ken aty, qysh dol një mut mi thonë, o, o kali, a i ke ngu o, o, o mut, a veç po fol? A i ke ngu deri në fund, o, o, o i cope mutit? A i ke ngu deri në Po, fund? plap. Kur kush nuk e korrigjoj me thonë, e, o, Ivan, komentet, Allo. Disi bazohet në komentet që ja kanë shkru këtina. Ky nuk o të e shoh as gruën e vet, as Karimin, as Kupidir ato senet, kejt u bazu në komente. Del, qaj, të ja thy vet, ja kejt të ja thy, atë sa e ka fshi gojën. Del në emision aty thot, s'bon ato, s'bon këto, unë e kishe po shes moral, unë e kishe pi di senet, unë e kishe pemsoj Sa vjet muzikën i pas ai, profesor? 25-30. Okej. Që aty si ka më shumë. Do, do i ka do musteqe të holla. Kejt dhe ja th... Ai sa kap interneti që? Hiç be mas pa kop. Seç. Kuku ropt. Në Easter Moti më ka ronë sy, edhe që është që është që si farë që ja the vetja, po ti tash ti me do. A komente tani, bash se kursimi kështu komente, po që aty më interesoj. Krejt tu shkru o veç a i ki ngu, o se pas ke ngu, o se ki kuptu, o komentet, o ato, o këto. Qysh be del man publikisht ashtu, menon, e menon të shtëpia, veç pak. Hmm, qështu, qështu po dal me thonë, po, edhe qështu e, e pështjelli, qështu, edhe del tani shumë fort, edhe ata veç gjithë. A din, kjo, bash asi tipiko me marr dorë trokitje pa pare. A di se, kur kojna tjetër, kur kojna si pas ka shku menja me thonë, s'bën me fol ashtu për ishin, e s'bën me fol ashtu, po, a ti, ti mete me na kallxu, qa po bëjka, qa s'po bëjka, edhe po basohesh me një sen që as nuk e pas ke ngu, as nuk e pas ke kuptu. Do të thonë, truni jot i lodht, nuk e ka kuptu çka ka thonë ai në muzikë, ama din me dal me kritiku. E se mos ja fut be një dorë prapë që be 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 majmun. Thi e kom. Mas pari, Ky? mas pari e kisha lënë në emrin Karimit Karin. Car in. Car out. Po, të Roll in. Roll out. Që ke man me, me car in, car out, duket ajo Loredana, e me roll in, roll out, tani të rritë futboll. atë. Po, roll in. Roll. Uf, po tash kanë bërë një montazh vëllai se ti. Nëse. Edhe tash që është pyetja tjetër që ta kisha shtru ty ti ti vëllai. Nëse ndodh. Veç pak, mojnë men, se ti je tu e ndru temën, a? Po jo jo jo, tem kështu ne, veç nëse. Po veç tak, edhe të muzike po tani sen. Po. Ë, Qa po thu, man, a mund më konë për me qëtu që këtë tash ti po thot është shteti o të mjek? Muzikina? Po. Jo, Albin Kurti, jo, po dalin me porosi më mënalë në aeroport e sene. A po më doket me pa, mu pak, nashta, po pe beson një farë seni që s'është ashtu, që ai po menon se, po menon që është i madh, ke në rregull, artist i madh e sene, ama mos jebe pak të e tepru. Çfarë interesi kish po shteti? Merr mendja be man që ka ku shteti mu morë me to. Vesh nëse ka Ky po harron që vet ja ka ngul vetit jo orë kom ble e tani jo mnalen e tani a falso kon se fore ja kum kshu e Më duket aty pak atë aty u ngule tani shteti ka fajt se shtetit ja kum bo, a peshet shumë kanë kontrollu. Po të kanë kontrollu se ti ke dorë aty po thu ki ble orë shtrejt. Ata normal që kontrollojnë, a ki diçka që dush me deklaru. Normal që ta kont, a u kon qashtu? Po. A jam gabim? Jo, se di se më është në rrjedha, po kështu man, të kjo është problemi që kjo dal haptas pro PDK. Po. Tash ti se e komigjen. E komigjen. Tash pra menoj ti je vetëvendosje, je qeveri, e, po del aty, po thot kundër te, kështu ashtu, e je tash në Ministrinë e Financave të punojë. Thu, hajt ta këshyri që kjo muziki, sa ta të po pagun që kjo për koncertet e veta që do që pi jep, Edhe pse është shtetar zvicran, man, nuk e di që shkon aty tani. Po parasysh këtë tatim do të më thonë. Nuk e di. Edhe tash ti, qysh të ta se ka bo mba pasosh në Zvicër ka marrë kjo? Po de? Po, shëro. Po de? Që ty euforia. Ah. Nuk e di a do të me pagu. Që për shembull po vjen 50 Cent në Kosovë në koncert. A Kosova i thot am ta tema? Jo. Po nasha ai jo, po që e pagun, që ta që ta den tash ti, hajde tash i gjuhë që atina tash për shembull, sa herë ke boti koncerte, që sa ta tem ke dhonën. Po këtë këto fori kanë hongër, ma, se që që story për ditë, sonte jam aty, sonte jam këtu. Kënina, fakt është që nasha ja bojnë pak, ju kanë gjytë tina pak ma shumë, apo den qysh, apo fakt është që atë që si të e pagu tatimin, nasha, apo den qysh. Kjo tash është një farë, mm. I një beef mes veti tash, e bësh me çnosh. Çto po më shkurt, veç po du me thonë që të po të se te din që unë kam thimi hin ato. Po. Amo, ëm a, ja din historinë këtina muzikit. 2 euro gang me 2 euro ka shku. Ka po pak po. Halal i kof. Kejt kejt ja ja Ama ka pas babë mësus apo? Po man, ama mësusi nuk merr rrogë. Po menoj nuk i jetë mirë man me babë mësus. Po s'ke jetë keqe. E kam fjalën për para sovjete. S'ke jetë keqe. Po qëre, edhe doktor me pas pas, kë nëse kish dash me shit drogë sene e kish bo apet. Nëse, okay. Ama ky ka thonë që ka pas kushtet këqija, edhe ja besoj. Po çka është me kushtet këqija be man? Po s'ka lidhje, po ngoç tash ti. Ai ka thonë që kushtet këqija u dash me shit drogë, s'ka pas perspektivë për jetë, çto sene. Për cilën kohë jena tu fol? Me vetë, për shembull, edhe? A thot pe kohës periudhës 2000 që kaq deri në 2000 që kaq. Kush u kon në qeveri gjatë herë vlla çka? Në qitë kohë kur ki hek ti shumë. Jo veç ti po ki Kosova. Veç që to kallzoma, kush u kon në qeveri e ti që tash ti thu, jo edhe ka një të e përkrah. Edhe ka një të e përkrah. Që kaq ma shumë s'po fol. Veç e edhe. Që djalopin vetë. Mira. Se jo me man, po tinglloj shumë pro vetëvendosje. Mu rrafsh Guxha e kam një kime të shatirat man në birë bëthës. Po? Që ajo nuk u më hanë heq. Hesë ma! Hesë ma! Që po të fero? Mu hesë ku ma! Hesë ku ma! Ama po tingëllon që ashtu, unë jam veç kondra që ty man që na kanë bo mu e ty e gjithë se cilin me ikë prej qati veni. Po. Veç që ato e kom kundër se e di, jo në konë gjatë, e dina që kanë bo, krejt e dina ma që kanë bo, krejt e dina që kanë bo. Jo, shë kejt si dina, po i dina shumë Jo, bravo, mirë e ki, se s'dina, po se s'dina, se s'dina, veç e di që na kanë bo mot kejt, adin, na kanë, na kanë, na kanë rjep, na kanë rjep, man, adin, me vite të tëra. E që tash ti, unë s'jam pro, ama po gëzona, që ka ardhë dikush që i shesh sene ndryshe. Që tash ti, non stop, Këta që janë kundër, që janë mësu në atë sistemin e vjetër, tash ti si u konvenon, edhe qohet kejt mediat e kejt ato bun kundër këtina se kanë ndryshu senet. Për së mirë, për së keqe, po, shumë janë amo, mos u leni be mu manipulu, bane menimin tënd, mos u mirrni me çdo debate, ma se kejt janë, kush e përmeni një ditë, kishin dalë do farë lista, kush kone ka pagu. Po, po kejt ben rregull, kejt e dina be man, e dina që qaj që del fol që shtu çdo natë në debat është i pagum, s'do taj me dal me ta vërtetu. Ti vetë dush me kuptu ato. Edhe Okej, edhe pse nuk është kurrgjë se so, a ke për mi 50%. Do të thonë janë vedisu njerëz, e kanë po edhe vetë. Ama nejse që ja Robert. Apet jina felle pa dashtë që ama e di që një herë ma moti një herë e ka shkru njëri në koment që. Po vreni që jeni për Vetëvendosjen. Po. Jo be vlla shko jena A unë për kundër qatë keqes. të tërheka. Po, a vënë As pa ta po, që thonë, mos se- si s'po qysh- folim se okej, s'po du me thonë qatë farë, S'jam, s'jam asone, ko veçëm veçëm për kush është alternativa më e mirë. po, Kush aty? që ta, veç kush për na që përpara. Ai, ai, ai del, del aty me shifra, thot që kjo kur s'u konë qështu, që kjo kur s'u konë qështu, kena hypje qëtu, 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 nuk i shohin, po thonë, a, ma qa është që kjo? Edhe ta paketojnë e shtimin framing, man, qashtu, që ti mos me mujt as me lëshu pyetje kritike me thonë, ku ku nonën, mire paska. Mos e ka mirë hiç, që ta mora shembull atë të e, Lirim Mehmetaj. Ju kap çfarë, a ej ti e kon polici i Serbisë. Polici i Serbisë u kon kur thira në telefon, o ti tha, nuk ju kon polici i Serbisë, nuk tha më për këta me denoncu. Kjo tha, jo tha s'u denoncon, veç tash, a e kon polici i Serbisë? A e ku? Po. Si pyetje të burrë. Po. Aty faktikisht e A, volus. kit tjetër, kit Nëse- përmbajtja kit tjetër, man. Po që veç një shembull, jo një, po edhe me Ramiz Lladrovcin çashtu ke. Nëse veç Ramizit se atina se shi s'nja shiti fort. Se Se një shiti dhe, po ama po du me thonë edhe aty pat raste që ky u tërhek që e vrejti që, a, okej, që ma ma nxuni. Do të cilirima, do plot tjerë, man. Kejt, ata janë nimojnë që ashtu njëni tjetrit, tu e thonë ashtu, tu e thonë kështu, tu e thonë, po dhe një opinion që janë, po tash apet njerëz janë vedisu edhe s'po ja futin. Po më vjen çudi që po muajnë, që po muajnë, sa kush pikëshysh, hala po vjen. Nuk e di, man, nuk muj me kuptu. Aty çysh është muaj që kemi sen hala. A po dihet be mo, dhe s'po këshyret be mo, si s'po ta Nejse, them me qyre, këshyr mo. man. Ishte për la. Po nejse, fatja bese po ja. Bish mirë ka më bo, man. Një temë më interesant që thotë Veç edhe një semat vogël. Që nëse hekën këta, unë e besoj që partit opozitare, që ta që thash na kanë shkatru, ka marrë një gjeneratë e re që vaki ka më konë më të mirë. po që aty po shpresoj. E, ka me ardhë man që kjo. Që aty po Se shpresoj. gjenerata e vjetër të shku. Që Janë be të man, shku, janë vinë gjenerata të reja, i shohin sen më ndryshe, edhe ja dojnë të mirën venit, edhe ju ato farë nuk dush më konë gjithmonë pozit, po du më edhe si opozit më me bo shumë e rëndësishme të është mirë. opozita se pozita. Shumë të mirë më me bo Po, punë. po. Këta kanë fletën. Qa është? Si opozit kanë fletën. I gjushin do farë fjalë, i gjushin do farë që e thoj kënë çmimin tavan adin, a vetë i kanë aprovu që ato ligje. Po, Ai çirke. Jo. Ajtë mos e di që s'ka fjalë aty. Adin, i kritikojsh në sene që vetë i kanë aprovue. E tani pe hupë edhe seriozitetin ndaj zgjedhësve tu. Kështu që si opozit man mot jam konë. Po dhe? Po. E ja ke bo veç ma let tina me mujt me mbrri që të Qashtu. 50%. Qashtu. S'po them që ma i mirë, po nuk keni qit kur far kundër kandidatin më të mirë që me thonën, jo be na shkena konë që të. Tani kur vike aty PDK-ja kundër korrupsionit. Po ma besi një oj ka e çatë moni bre, çish bash ej. Taj. Kush e kon ai tipi që ka thonë e kam një ide të fortë që mujna me aprovu më mirë partinë e ju, po mi kundër korrupsionit. Jo be man. Unë e kam dhënë idenë. Tani me dalë me asi logo tipin tavan të evalu flamurin, edhe Qash. thot nuk i dojnë shpionat, që të të bojnë simpatik, Qa jo. o vlla. Qa jo. Se e keni hup kredibilitetin ndaj popullit. Që të të bojnë simpatik. Po që janë to, Unë e mendoj që ka më bu mirë, man. Kanë Po, marrë shumë. gjeneratat e mira, alo ma mirë. Po që ata po thon, unë po thon 5 vjet, ama maksimalisht 10 vjet man, s'ka më kon atraktive më me nej qëtu, se që Jo. ky vend të shku të poshtë. po fakt është. Dhe që ndoshëm në Zvicër. Aty Po. po rënë stabil, po. Po, Zvicra man, që janë, Stabil është, po. s'kom ditë në fakt se, po nejse. E, po, edhe, jo be, po futja marrë Zvicrën, ktheu në Kosovë në vend. Pa sharot man që atje ka më bo lule. Ka ekstrem punë, ama, për shembull, man, në qytet, qysh menon ti zgjidhet që kjo puna e kablla. Me shtinë në dhej. A funksionon po thua? Po. Ama shumë sene man unë menoj që do lokalet vjetra, do farë ndërtesa dhe sene, nashta nuk janë ku duhet. Po nuk janë Po ku do. hallakatët më të i madh tani. Po, e po tash dush me gjithë zgjidhjen e saj. Tash për shembull të sënë hallakaç aty, a më dush me bo zgjidhjen e duhun. Masa që në që tu a, në Gjermani ata futën tash të 5G në tokë. Po. A i Çka s'bonën? Far fenomeni ka ndodhur man? Pse ka funksionu që kjo puna? Kështu kur ta këshysh, kur ja shpejt kam punu. Ç'a boni qeveria? E kam meratu edhe në Gjermani që si cila shtëpi duhet me pas 5G për shkak se home office anë e këne thash. Jo, jo 5G, po fibra karboni. Fibra karboni, po. Tash ti si cila shtëpi ja kanë para derës. Fibra karboni. Jo be fibra karboni, po nejse. Nejse, Pe ne. din ta fibra. Po, a ti do të tash më në shtëpi mbrana. E ç'e bën ti tash është puna jote. Na ta pronëm çto. Po. Ta hallakatën, ta bonën, e ja bonën çare këta. E hekën përgjegjësinë për vit. A faktikisht sen s'kan bu man. Që aty më hall të unë, veç një është i lëth me çata. Do më thonë, e kanë allakatën, a në fund, apet sent leshës. Një sen tjetër që ka ndodhur, jo këto kanë, po me një e, kësine Bundesland tjetër, e, ka shku Telekomi, i ka shtru kabllot e veta. Po. E ka blloku rrugën aty, e ka mshel, ke në rregull. Vjen e, Deutsche Glasfaser, e hallakat veni shton ja shtron. Qërë me man, ti, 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 gjen i treti e hallakat rrugën i shtin kabllot e veta. Qysh besë është e mundshme me gjetë një farë komunikimi që një për te, se cili blejnë ato përqindje Po, apo bojna jo ana, Po dhe, apo jina shit me ti mu licencat ose qysh po ja bojna. Ka për zgjidhje man. A, që kesh Tani ndodhin të sene këto që e, dy firma të autobusit, njoni thot, njoni gjys, shkojnë e bojnë turën e njëjtë. Po. Se qashtu orë puna. Kur pini do që se sene man, në Gjermani me ndodhë. O man, edhe këtu mot është. Moti mutit autobus, s'u konë, o man, nuk u konë be. Po, so, shpa, a s'kallzova për rastin e trenit që është e na? Po. Rasti i trenit. Veç e kishin drejt, a? Jo, a moment, se kanë drejt, alo, Jo, e s'është. një poshën e. S'është i gra, kërkush mo. Po bre man. Jo bre man. U qerë, o ti. O, është një të i gra thot për për shinat, mos më ndryshkën. Posh, rob qa e bllokon rrugën për mos më ndrysh shyna. Po, dhe do të me shinat do të me konë qarkullueshëm. Me rrym keq ai. Po me rrym de. E pse mos me mush njerëz? Po, qërë be man. E kanë porositën trenin për Spanjës. Jo kon ase tren me dizel. Edhe kanë thonë, a di çka për shkak ambientit do të me hek dizel. Treni u kon me dizel. Dizel. Edhe super ka funksionu ma, shkoj ke poshtë, nalte. Poshtë e lidh ke një katër si far qytete të vogla i lidh ke mes veti, më i shpejt se autobusi, treni super, atë kështu. Edhe kanë thonë, jo, di çka do të me bue me rrym, se s'po shkon më çka. Okej, kanë bu me rrym. Tash për me bu me rrym, o do ashtu me zgjenu pak këtë far Shinat, a? Shinat jo, po aty ku i njerëz të dalin, aty Ah. Stacione. Bahnhofat, aty stacione, po, stacionet. U deshën, mas e kanë porosit, e kanë po, oh shit, po desh kam me zgjenu pak stacionet. A s'ka mujt me marrë në fillim, a? Po, e Nice. tash e kanë huqën pak. Okej. Kur e kanë bo aty, tani e kanë po që ato far trafot e rrymës nuk i kishin bo që duhet, po desh kam me bo aty, do të thonë, 2 vjet e kanë blloku që aty. Po që tanë. Edhe ma në fund erdhën trenat e Pe Spanje. rrymë, Pe Me rrymë. Spanje, me rrymë. Ha, va, E va. tu gzune, e dha me qëtë datë, ja s'po dhes e shtytën 2 muj. E la me qëtë datë, ja s'po të s'po dhes e shtytën apet 2 muj. Një vjet ka vanu deri sa e shtytën apet Trenat këtu. Trenat erdhën, po s'u ishin në funksion, një vjet ka vanue. Mas ishin në funksion ke verë, super funksionojshin, shkojshin poshtë e nalt, ka nisi me ardhë vjeshta man, ja nisi mu ftof koha pak, i dhe të ndonet man, trena, ata të vjetër këti kanë hekën. Me të pas vjetër. Spanjë, man. Në Po, Spanjë. i kanë prodhue. Në Spanjë ki atje nuk i dimen, ho, man. Oh, më kanë lujt. Edhe nuk janë të funksionu man. Tash ti do të komuna me gjetën autobuzat që me mujt me lidh njerëz se e ki për detyrë si komunë me lidh një me këtë farë Transportin publik. Po, ta transportin publik. A dhe sa i kush pari kushton që kjo ta të paguesve me. E tash kujna do të mi qina unë shpull që aty, kush ja huqë që tu? E pa imagjinueshme man çfarë të ndodha. Edhe nuk është veç në Kosovë keq, man. O, çfarë fa Jo, budall? jo. A dhe Se sene në Kosovë sepse që ndodhin. Jo, pa man që tu sene se e kini fa apet një farë etike. Inati be e ki. E kini farë inati. Me të kesh edhe me thonë që mërë si ka mot stacionet e që i ka porosit treni. Pa, për po, shembull. ja, po dhe, aty tu kish gjujtën Edhe Merë mal pandore me kete. Hiç me se kështu prek, kështu ndon apo se bësh pak zatet kur gjosë. Se tak. Bile kështu më shu. A lënë kanë të bo, man. Atë sa vjet i ka hiq kjo punë, mo. A mo ndash më se është shtet i fort, paguajnë tatimet dhe hajt mirë është. Po Aty shumë paguajnë fort, si po po bravo, anë. Ja man, çky vend për lesh ka me shku, po inshallah E po mirë e ki, ti më Allah mirë e ki që po thu ti Pele interneti më të fort i ki në Kosovë, edhe Po, ki në dhe. shtëpi mbrapa. Po dhe man. Ku a ki dhe ikon në Kosovë që s'ki val? Jo, man. Kur kon s'ki. Këtu aver që tu deri 5 km hin ka çaj mali, nëse tash e po Vodafone ka qita se Po Vodafone, ç'a bën o tuja e Telekomit tani? s'nuk truni betik man, truni betik do sene qysh nuk funksionojnë, a shtet shembull u kon Evropa e më gjenë. Ah, E, janë të idhi donë, ma, janë për me janë të idhi donët edhe... Po nejse, ma se po du më kopte një temë tjetër, Po. personale. Hajde. Se se edhe pak kena. Që thotë muziki, ai farë, që patem yll Dreshaj, Dreshaj. nëse s'jam Ka thonë që edhe nëse e ki ish grue se në vene. Shpesh e menojmë veti që të marr, ty bestik fo, mos e bo, më do me pi grues unë. Ty bestik fort. Edhe tash është puna qysh sillna unë me ish gruin teme. Që të gruin aktuale. Për shkak të fëmijëve, po e ki fjalën, a qysh? Tash të një sene se ka man mununa vetë veten gjithmonë me qit çat pasqyrë që edhe ju me thonë jo se s'bona po shumë mot isha po man. Pse? Në shakona si muti ma që. Kisha këshyr me marrë një femën, veç me ja plas asaj xhigilicën. Au. Atë kështu, atë nasi, Asi cullakaftë, asi man. kurve, A e bash kështu, asi, kurve. e, jo, Moldavk, man. Po, atë veç me i thonë që, a, këtë ma thaj, atë që, që kjo e shkru, atë Të sens kështë e po të tash të. Edhe, Ajo tu i fol këtë me akcent. Guten Tag. po, atë se, Oh, oh. të lujt kejt. A, tani ja kisha shti ser që i kisha pas fëmijët të ja shtin kryqe. A dhe me çfarë none e keni? A dhe të ja qit nonën për hujit. Këshë në nënën e ju, këshë me mu loqkën. Jo, ali, pasha si asi tri pak ish ba, adi që bëj ke be. Bile. Edhe nasi, kum një një rast qështu, ma dikun, dikun, Hajde. që njoni qështu doe, edhe qa që ka kesh tani, atë ish gryn e vetë, tani ka hi fell tani, edhe nasi, që ai ka menu mo që s'bashkohet me to, ma, edhe që. Kom një për qëtë rast. Edhe tash ti i ka thonë çka sa as deri sa u kthy apet. E ka ungër mutin e veta. Të thonë i ka ardhë era gojës. Përgjithsi i ka ardhë era. Të rasti. Po, ma Jo rrokë be i me në vike era, I vike era. i vike era gojës. E fliq të E konë. fliq të konë, se ka mojt Jëm vetëm. ra atu që jëm do. Po, e tani u kthy apet Edhe me u to. kthy mana vet me to. Pu ta dhefsha moshkllin e nonës. A mo tash Mas ti- pari pse fole? E Tash e para. pyetja, problemi, qysh u zgjidh se e problemi i erës, man. Jo, be. Autoloma O, u shpesh, a? U kon emocionalisht ajo kon a dini dhe, se s'ka s'ka ardhur kur era. Që ti ki i thirrë, do të që tash i ki, e ki i bash kështu. E tash aty se di, nashta e kisha bo që të gjesta ju, apo nëse e kisha bo si isha këtu më mja qinona. Ja je nën qim, edhe e din që kur thu diçka kur njet nuk kthehesh, ose e një veten edhe thu, s'po hom mot se ku pe di be nashta kthena. Nashta më kalojnë këto emocionet e këqija kthena. T'ja lu vetës hapësirë. Mos u bë kapadai më aty me sha njëri, me Amo kesh tani njëri. po- Tu e di që e ki, man, tu e di që e ki fëmijë me to, edhe kur nuk e din fëmija qysh ta ndron mendjen e që ti mu bashku apet. Po që tu Mu dosh. pas kon kështu veç çift, ho be, në lesh edhe në Tani më gjithmonë shtrohet pyetja puna e darjes që u kone. Tash ti tu më kish zo mun flagranci man. Edhe me thonë po ta fali, a ishe kthye? Ti ki shku fak flagranci. Ka zo mu tash, unë po, e kom trastu. Edhe ajo po ta fol. Edhe E apo po daj, të o, o, amo ai thot ndash po ta fali kësaj here. A ishe kthye? Kisha dosh me definu punën kësaj here. A guxoj apet? A Jo, mos ndodh. Amo, ktheu edhe një herë. A ishe kthy man? Që tash po më shtim me ta dhonë një po ta kanzoj kështu. Personalisht që më ka ndodhur. Po. E kom bu një herë që të sema në shkollë të mesme. E kom tradhtu man, veç se s'kom dash me marrë në qafë, se i na kon tripe man. Dhe nuk do isha, a njef atë kongën e Naser Berishaj? Berisha. Berisha jo, po Naser Berisha. Cilën? Do të bëj do të tua. Sekundi. A di për çka mirë, për çka flitet aty man? Qiriri tim. Shumë i qartë është. A di për çka flitet aty? Jo. Unë të njëjtën e kom ngu. Kur se kom ngu me vëmendje, këtë përmesh nështë e kom dit, ama kur se kom ngu me vëmendje çka të thonë. Ajo të thonë man atë natë kur e ka prish. Çat femnën. Këtë teva që aty sillet. Po, po të me gusto to. Po goj goj me Ali vëmendje. që shoshe Valentini Ku- sot. ku- Dje. Kë? Po vëlloj. Dje ishte Shen Valentini. Po dje, se sot i 15. E, që ty flitet për qitë kongë, man? Konga po du me thonë flitet për Po, dhe po, po, qatë po, po, aktin. po. E unë e qatë Shika aktin. qi. Po, unë e qatë aktin nuk kum dosh me bu, man, se kum pos, që me thonë, be, s'kum dosh me marrë në qafë. S'ke dosh më bo Naser Berish. Edhe me lon. Po. A, S'kum- pse, a kalon Naser Berisha qatë këngë? Nuk e di. Okej. Se se të se këngu teksti. po. Po desh ka thonë me ngu. E man, e, qa që konë qike mire, sene, kejt, e, nuk kum dosh m'ja bo që ato. Po. Po tani, knej më kruj ke bë, tha, edhe e pata tradhtu, man. Ti dikon ku dosh më kllomatën, amo jo që aty. Qaja. Më dhem, se ty qysh, u kome një farë adin, Është uji alo taze e ri. e- po adin në atë farë kohe, A njeri mësone për rekat vjetra që aty gjuhët kllomatën një. Ku jeni era pa. Atëre u kom koha, man, që, e, Bunari u kon i ri alo taze, aty aty uji alo po man, se ti që aty e kon, ti pedel. Ti ja pas ke ndru ulen. E unë qëto nuk um dasht, nuk e di pse man, nuk um dasht, më ka dok, nuk e meriton kjo, unë dyqysh, me ja prish atë farë, me ja kthy kilometra, dhe që s'më di që me thonë. Me nxjerr flamurin e Japonisë. Flamurin e Japonisë man nuk doshta me nxjerr. Deshte me palu. Qato, nuk e di pse nuk dojsha man, mu, mu do ke, nuk e meriton kjo për një emocione në atë kohë që shumë konë. Po. Edhe pa ta tradhtu. Ajo s'ka ndryshuar lëkur veç nejse. Edhe pa ta tradhtu. Edhe ka marrë vesh man. Edhe kom thonë, në rregull me tjetë që arsye, unë nuk e kam problem me met muti ma i madh një të saj, amo, Oh, ti ti boj, po Gombre. pas ke sakrifikua, oh, po, po, romantik qëre, je, he, po, zot. po, po, edhe, qëto, thejsha, ndosh, në të më rrejnë të njëtën, Okej, amo, okej, më fal. fol të fol, hajde se që dy herë të ndërprej, fol, Po mana mos i s'po të besoj të qeqe si tipi që kishe. A di shka, unë po sakrifikona. qatë rast man unë po thom, Okej. por veç për qatë rast e kom fjalën, veç për, për, veç për qatë femën e kom fjalën. Si mut njoh, për ata që atë. Po, ama qaty ju. Të gjaj mu, mu ka dhimt, man, edhe se, se kam rejtu një emocione. Edhe, veç janë ma mine të mu rrejnë të njëtën, dhe ty be një, një, një raft merë më për mua, ja. Mati jo ma nuk kom fëmi. E, dhe që ma mirë në të manë mend, që është ashtu, se sa mu majtë mend që ja kom nxjerr flamurin e Japonisë, edhe Apet s'u e bo kilo. kur gjo, Po. po. E për që janë nise me kallu që tash? Një mama, një mama pak, se më duket aty ishe kohë. Që je njeri i mirë, man. Për traf... A, për trafik jem të fol. Je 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 qir, je qirs me etik. Bravo. Edhe ma pat fol. Se te, te trathia kem. Ah, Edhe ta ma ka pat fol. fol. Edhe hic më komenoj ke man. Fal koft, ku ke Hic. puna te Japonia. Hic më komenoj ke man. Po, po, edhe thash ti... A e bone flamurin jo? Ha? Ju, man, nuk e kom bu flamurin, edhe e kom përsërit gabimin edhe që aty më tani u kry me qaq. Ah, okay. Do A sa ke bo hiç flamurin? a? Jo, man. E Me, me, me herën e dytë e, e kuptoj që As këto hyrje tjera si ke provuar që? Ka, qa, qa, qa po të intereson me ty? Po është po të vete me man tash. Jo, me man, qa, po të knaq, jo, hiç, hiç kur gjo me. Hiç po të besoj. man. Po, Ani me ma, mos më beso ti. As unë e vetë se ku besu qa po bëj, edhe po. Hiç asnjë hyrje tjetër se ke provuar? Jo, man. Jo se qashtu u kon puna që... Asnjë tit fik të vogla? O! Hiç be? Ja. Gjysh... Je, adin, adin... Je, je, je kthy në shtëpi të dhimt koqet. Oh man. Po, man, Qa po. ku pas më rëziqë, se plas që ke, nuk dishe, as, ah, ah, din ty vish, vish mul, ah. Dhe ishe me dek, Ato në man i ki pru në temperaturë, adin Po, këtë ju po mos ja qepe në onde, a di që ke boj, e ke qitë ujnë e ke vlu, e ke, e ke vlu, e ke, e ke vlu, e, Bash ashtu man. ke, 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 ke lujt me man. A tani u desh. Njerë më ka ndodhë, qëto kom shku tani me punu këshe, o man, desh më levru i smucës, më ishe mo, qështo, qështo rreshe të po. Hiç man. Kejt lu. Ja, me man, së së. A tani dosh me shku në shtëpi mu shlirua be. A dhe që e, Sekundi i madh. a mo asë e shkrinon ma qështo. Mos e ki pa ma një fok. Fokat. Ja. A po masturbojshin more. Fokat, Po ma pushtrishin. Pa sharop me një me një kësën e ke, me një kop zore çik. Pushtrishin, a me dorë tani e ke. Tani vi ke deka, ai kështu gjysën kryet nuj edhe e vesh e prek me dorë. Ta po i kem Marilyn Manson. Kështu e kur t'ja nisi, man, si aty trevat kur qartët. Me u edhe kur e lëshon ti atje, ma krej, këtë të sërpi. Ku që ma qitë në gas. Edhe po, po du me thonë që, ku me latë, Ku, ua. po, e, te trathia kem. E, po, apet s'më për lidhë, po, e pyetja ke jotja? A ishe kthye? E po, po, për çta kesh të thonë? Këtë në vorë, në qëtë rast e kom bu me qëllim që veç Ama ja këtë tjetër, po, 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 tash Këtë e tjetër rast, për po, gru, po. për gru, po. për këtë tjetër rast, po normal, man. Nëse e kom grua edhe kom dasht, A o problemi është më. ose edhe e du. Ta fol me man, ama gjithmonë me një thi në fund. E tani po thu mami mos më kthyja? Valla me man, gjithmonë me shko për mi kry ka me të nejtën. Mirë e kiqë. A din kur i çlirsëm, ti ti më thonë tash ti po shkoj te te ngadhnimi, por po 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 shkon te ngadhnimi. Mm -hmm. Qërë ka të kthehesh mos më nalesh na i kom pa iri. Që zu, çto fjalë ti çon man. Hajt një herë, hajt dy apo diku tani. Plas me man. A mirë e kiqë, se pas na menu man. Ja me man se gjithmonë ta lë me një thin. Më thot s'ta përmeni kur mjet. Jo be ta përmend çysh jo. Një për lame ma të vogël. Krye. Ti nashta kafen që ja ke qitë në mëngjes ose ndaj sen. Asaj kurvës ja kishe qit. Që se llafe me i man. A që që asaj? Po, në krye tre muje man ta përmen. Ja, man, harroj atë sen. Harroj. Para meno, man. Veç para meno. Tu e kry aktin. Tu thor, a, ma mi me mua me ato. Leq, ja në Ja, A di, ose aty tu ta përmen. Është pyetje e Roman. Ha? Qysh përgjigjesh? Ja, qa, qa kari mu përgjigj aty? A, nashta do me shti edhe kështu, ja, Allah, ja, ma fort të konë, adin tani thu, ti nashta dhejzët ma shumë. Desh me bu mut, man, thu që është. Si e keq? Ama, qëre, unë e kom pas një arsye, pse të kom të Po dhe që tu mi thonë, qëto sene. Pa i gore kam. Ku? O njerë kom po, qëto sene nuk bon. Që kjo sene nuk bohet edhe nuk bohet me shku për shembull në farë moteli edhe me lçue, kështë me bëj nome me çu një porniçka aty para se më nisën. S'po dheske që të herë qaj sen. O një unë konë, me një farë... Amo, a din, e lçova dhe porri kështu, t'ja bëjna me që për që ta e marrë. Po, për shka erdhëm që të qenë, kishme pi kafe më koshë. Po, dhe. A në fund apet, veç i më shku që të ke dhe të pa lidhje pi dorës. Si që kur gjë? Asni hyrje? As ti të fik. Do më thonë, ku ke këthy me koqëdhin dje? Jo, se lash më shku poshtë televizorit. Ali, ai tha asaj, hin ti vish pak në banjë lep që të Ja, televizori. shkoj, ani më, se ma polla. U merr dhe nati jam hot. Tash nuk shkoj me koqëdhim që shpe. E, kur i kom mollë këto çorba unë. Ku, nga një burri ma thejnë dhe kej. Hajde. Më shta këshyri so. Hajde se hecëm. Hecëm, a? Hecëm. Ah, po, okej. Hecëm. A ke edhe një sen për fund? Jo. Jo, veç më kishti fort me kesh. ah, po, në ta shruajnë, në ta shruajnë. Gjë ma shkruani. Lere me se. Jo. Aloj nati jam ka. Po. Ë, net shkruajnë a kanë eksperienca me çto kuqedhimtjet. Po më intereson man se po më intereson a kena veç na dy çet fenomen? Kejt e kanë. Po, a? Kejt e kanë. Okej. An prapë nuk ta shkruajnë, ma shkruaj. Shkruaj be visha e ke. Shkruaj edhe vitin. 2007-ën, në dhjetor Mu dytë. intereson këto gjëratat e vjetra, e kam pas çdo problem. A di kur e kom vrejt man për herë të parë. Ha. E kom pas 100 klasë. U kom pak letme. O, se man që atë kështu E kom pas man klaperova kështu pak ha. pantollet e gjimnazit. U jonë konë gjenerata e treta e katërt. Që pi ban që ato pantolle. Ato mas ka pas gjepa mo. Të ketë. Për që tha mua ditë nervoza i buta man. Që tha, ftoftë koni kena shti durt e prek shakomën, po se ke prek komën, e ke prek korin. S'ka Që aty o ma nxet, Aty e ki që aty o lujt, ringi, nxehtësia ringi, man. Se veni ma i nxehtë e burra që aty është. Edhe man, e shtike durën në gjep të shkym. Oh my goodness. Po tani e erë puna që i erë, Oh my god. i erë, zdipa i erë dikuna të fikt, man, u shkepëm keta, tërmeta, hiç s'di qa u kon. U shkepëm, man, s'pat më, s'met atë, qashtu që aty për herë të parë, man, me shku me koqëdhimtje në shpi. Edhe se di që qa po Jo, bëhet. se disha qa po bëhet. Pasha rob nuk e disha. Mua është të mllim dhe mu për momentin se u mbyta të më për një shurë. Apo thu shurën në koqe e kia? Oh, ti qa man. Hajde. Pjace! Pjace! Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shoh ju dojm.